Mirëmbrëma gjithëve të nderuar teleshikues, edhe sot siç e lajmëruam dhe dje do të jemi me speciale kushtuar zgjedhjeve të 30 qershorit, 2 ditë le të themi nga e diela, ndërsa ka patur dhe sot zhvillime të mëdha në raport me dekretin e ri të presidentit Meta, por edhe me reagime të shumta. Ka reaguar si dy forcat politike, ka reaguar dhe nëse mund ta themi Departamenti Amerikan i Shtetit apo Shtetet Bashkuara të Amerikës në raport me 30 qershorin, ndërsa siç e ndoqët dhe nga transmetimi drejt për drejt në Fier përmbylli takimin e tij elektoral kryeministri Ramaj nesër do të jetë në Vlorë, duke përmbushur këtë fushat të cilën ai është i vendosur ta çojë deri në fund në datën 30 qershor. Ndërsa ka patur dhe incidente në bushat kësaj radhe, sërish KZZ-t janë vënë në sulmin e militantëve të opozitës, ku nuk kanë munguar dhe incidente. Menjëherë nis me prezantimin e të ftuarve, sepse do kemi shumë materiale dhe mbrëmjen e sotme, së pari me zotin Shkëlqim Hajdari, konstitucionalist dhe ish kryetari i shoqatës së prokurorëve. Mirëmbrëma, mirë se erdhët, zot Hajdari. Mirëmbrëma Denis. Gjithashtu kam të ftuar Muj Buçpapaj, analist. Mirëmbrëma, mirë se erdhët, Buçpapaj. Edien Xhafaj, zëvendës ministri i jashtëm, është me ne në studio. Mirëmbrëma, mirë se erdhët, zot Xhafaj. Si dhe Dorian Matlia, jurist, aktivist i shoqërisë civile. Mirëmbrëma, mirë se erdhët, Matlia. Ndërkohë do doja ta nisja me ju, zoti Hajdari, në raport me këtë çfarë po ndodh, ndërsa nëse regjia më vonë më ndihmon edhe me pamje nga KZZ-ja e bushatit, vijojnë këto incidente, ç'do të thotë kjo klim. Kur ti kemi materiale do kemi mundësi të shohim, por çfarë do të thotë kjo klim që ne po përjetojmë në raport me 30 qershorin? Pavarësisht se do flasim sot për dekretin e ri të presidentit, por kjo klim sa e qetë është, sa e vështirës për qytetarin e zakonshëm ditën e diel, çfarë do bëjë ai sipas jush? Gjatë këtyre 29 vjetëve në demokraci ne po shkojmë në një proces zgjedhor që nga problematika që është krijuar nuk ka ndodhur gjatë këtyre viteve. Dhe tashmë edhe tu në studion tuaj edhe në studiet tjera njerëz të ndryshëm kanë folur për këtë lloj situate. Po. Tani unë mendoj se s'na mbetet gjë tjetër vetëm se të tregojmë veten që jemi qytetar që aspirojmë për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Po. Dhe të bëjmë ç'është e mundur që të shmangim aktet e dhunës. Ja, ky lajmi që sapo thatë ju është një lajm jo i këndshëm. Ngjarja e bushatit. Ngjarja e bushatit, siç thoni, është sulmuar me molotov KZZ-ja dhe ka edhe të dëmtuar punonësit e policisë. Po. Ky nuk është lajm i mirë. Po. Unë mendoj se opozita që i ka braktisur zgjedhjet e ditës diel është në drejtën e vet për të bërë thirrje elektoratit, simpatizantëve për të refuzuar procesin. Domethënë që mos marrin pjesë në votime. Por asesi... Më informoj zoti Hajdari që edhe një punonjës policie është plagosur, ja këto janë pamjet. Po, pra. E KZZ-s së bushatit. Gjithsesi, po, vijoni lutem. Por asesi liderët politik duhet bëhen të përgjegjshëm që të bëjnë thirrje për qetësi. Po. Të bëjnë thirrje që kush doj nga qytetarët shqiptarë për të votuar të shkojë të votojë, dhe kush e shikon që s'do me votu mos votojë. Por që të arrim në akte të tilla, kjo do ta rëndojë situatën, jo në kuptimin e lishmërisë ose palishmërisë së zgjedhjeve të 30 qershorit, por do ta marrë krizën, do ta paraqesi vendin tonë, do ta paraqesi shumë keq në raport me observatorët ndërkombëtar, Bashkimin Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës, të cilët her pas here kanë bërë thirrje për qetësi, kanë bërë thirrje për t'u shmangur akteve të dhunës, kanë bërë thirrje për dialog, dhe tashmë jemi drejt zhvillimit të zgjedhjes me datë 30. Kjo është fakt për mendimin tim, nuk ka kthim mrapa më. Domethënë me 30 Shqipëria do të organizojë zgjedhje në këto kushte siç e dim, siç jemi, domethënë pa pjesëmarrjen e opozitës. Dhe e vetmja gjë që mendoj unë është e rëndësishme këto 2 ditë është që të ruhet qetësia dhe të shmangen maksimalisht frymëzimi për të kryer akte të dhunshme ndaj forcave të policisë, ndaj qendrave të votimit, dhe të bëjmë ç'është e mundur që të shmangim përplasjen ndërmjet qytetarëve, ku një pjesë e qytetarëve do shkojnë të votojnë, një pjesë gjykon që s'do votojë, po gjithë secili le të rrinë në drejtën e vet. Pra e drejta e çdo njeriu për të votuar është e drejtë kushtetuese, ashtu si kundër e drejta e çdo njeriu që s'do me votu, le mos votojë, por jo të pengojnë. Jo të pengojnë dhe jo të bëjnë një paraqitje e cila
Në qoftë se nuk administrohet me kujdes, mundet ta nxjerrë situatën edhe jashtë kontrollit. Zotë Buçpavaj, këto incidente sa e kanë, le të themi, kanë bërë të paqartë klimën dhe çfarë gjykoni ju do të ndodhë në 30 qershor? Në këto kushte ku jemi. Po të shikosh atmosferën që i ka paraprirë zgjedhjeve të dielës, retorikën e ashpër të opozitës dhe të krerëve të saj, do thotë që mundet që përsëri pjesë e militantëve apo organizatorëve, mbështetësve të opozitës në disa qendra të zëm, siç është Bushati, të vazhdojnë që të pengojnë apo të dëmtojnë KZAZ apo ndoshta edhe qendrat e votimit gjatë ditës së dielë, dhe kjo natyrisht që e rëndon shumë situatën në Shqipëri. Është një situatë pa precedent, jo vetëm për demokracinë tonë, po ndoshta edhe për nivel ndërkombëtar, dhe mund të themi që ne po demonstrojmë dobësinë e demokracisë shqiptare, dobësinë e institucioneve politike, po edhe kombëtare të Shqipërisë, papjekurinë e klasës politike aktuale, e cila dështoi përgjetjen e rrugëve të kompromisit politik për të arritur një pikë të përbashkët dhe për të mbajtur ato që mbajnë themelet e pluralizmit politik dhe demokracisë, siç janë zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Dhe ndoshta pas datës 30 do të analizojmë edhe qëndrimet e opozitës, nëse kanë qenë të gabura, siç janë bojkotimi i parlamentit, pa u konsultuar me elektoratin e saj, me strukturat dhe aq më tepër me faktorin ndërkombëtar, sidomos me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju, me që përmendën këtë, zoti Buçpa, ju si njëri që e ndiqni Partinë Demokratike që nga vini 1991 dhe deri tani, kur zoti Basha në 16, mos gaboj, në 17 shkurt, një ditë pas protestës, mori vendimin për të nxjerrë partinë e tij nga parlamenti. Kishit informacion ju si njerëz që interesoni për zhvillimet brenda PD-s? Jo, tashmë dihet që ishte një vendim i aty për atyshëm në bulevard, me dorë lartë, nuk ishte diçka e programuar, edhe nga vrejtjet kryesore të ndërkombëtarëve dhe sidomos të alatëve tanë pandimor, tha që nuk ishte një frym që erdhi nga poshtë, sepse edhe Partia Demokratike dhe Partia Socialiste në të kaluarën kanë bojkotuar edhe për muaj të tërë etj. Por e kanë mbështetur vendimet e tyre pas konsultave, pas presionit të bazës, si thuhet etj. Dhe kjo e dëmtoi që të organizohej, dëmtoi që të bëheshin protesta masive, sepse Partia Demokratike organizoi gjatë asaj kohe ndër protestat më të mëdha të këtyre 30 viteve, por nuk arritën një pikë kritike që të themi që tashmë qeveria duhet të japë dorëheqje. Mirë. Kjo ndoshta i kushtoi. Mbetemi se kam materiale në raport edhe me atë çfarë ka bërë sot presidenti Meta. Zoti Xhafa, ju si e shikoni klimën e 30 qershorit, si pjesë edhe e mazhorancës? Çfarë qetësiu e keni dhënë qytetarëve se s'do ketë probleme në raport me atë ditë votimi? Së pari duhet të theksojmë që qytetarët janë në drejtën e tyre kushtetuese për të votuar një herë çdo 4 vjet për të zgjedhur pushtetin e tyre lokal. Sipas të gjitha procedurave, nuk ka pasur asnjë procedurë ekstra pushtetuese në të gjithë këtë proces, është caktuar një datë në zbatim dhe në bashkëpunim me të gjitha grupet parlamentare të parlamentit asaj kohe, dhe pastaj ka pasur një vendim të opozitës i cili në 3 muajt e fundit ka eskaluar shumë situatën, duke qenë që kemi një përsëritje të vazhduar të gjuhës së dhunës dhe kemi pasur akte të cilat janë përsëritur në mënyrë konsistente nga përfaqësues të ndryshëm të dhunshëm brenda rangjeve të opozitës, por edhe nga ato që kanë qenë thirrjet e eksponentëve kryesorë të opozitës, të cilat në fakt janë duke krijuar një situatë problematike dhe duke thirrur për një konflikt civil, pra për të vënë shqiptar kundër shqiptarëve. Dhe kjo në fakt është një nga ato gjërat që është thyerja me stabilitetit dhe stabilitetit. Pra nëse ne kemi një shtet demokratik të krijuar mbi ca rregulla të lojës, të cilat janë fare të qarta dhe të përshkruara në kushtetutë, siç u thatë më përpara, ajo që po ndodh tashti është që kemi një thyerje duke qenë se kemi pasur një vendim qoftë pa menduar, qoftë pa planifikuar, qoftë edhe të tepruar, siç është thënë nga partnerë të tjerë dhe nga ekspertë të tjerë të cilët nuk janë pjesë e maxhorancës. Tani kemi një situatë të shtyrë ku një gabim i bërë po na kushton shumë më tepër dhe na ka kushtuar në ato që janë proceset kryesore në të cilat është angazhuar Shqipëria, procese të cilat duhet bashkonin të gjitha palët rreth atyre që janë interesave nacionale dhe kombëtare, siç është integrimi në Bashkimin Evropian. Përkundër kësaj ama kemi një përballje mes të dy krahëve ku njëri krah kërkon të intimidojë krahun tjetër për të mos ushtruar një të drejtë tyre kushtetuese. Zoti Xhafaj, me të ndryj pak, cila është e vërteta e këtyre vëzhguesve të Këshillit të Evropës? Se ka shumë
aludime, ju edhe në Ministrinë e Jashtëm, besoj keni informacion, çfarë ishin ata njëherë, se edhe ata vetë u bën lëmsh, e nxorën lajmin, pastaj e tërhoqin nga faqja e tyre, njëherë dilte kryetari, njëherë një tjetër, pra çfarë ndodh realisht me vëzhguesit e Këshillit të Evropës? Tërheqja e lajmit është një gjë krejt normale në kushtet kur lajmi keq interpretohet apo keq kuptohet. Qëllimisht. Po çfarë ndodh realisht? Pse anulluan vizitën vëzhguesit e Këshillit të Evropës? Vëzhguesit e Këshillit të Evropës nuk ishin në fakt vëzhguesit e Këshillit të Evropës, po ishin një nga nën organizatat që është Asambleja e Qeverisjeve Lokale, të cilat e bëjnë këtë funksion gjatë të gjitha zgjedhjeve. Po. Pra ishte zgjedhja e tyre. Të cilët ishin pranishëm në zgjedhje lokale të Turqisë për shembull. Tani afër në Stamboll. Po pse u tërhoqën? Pse u tërhoqën nga Shqipëria? Çfarë argumenta dhanë ata? Ishte vendimi i tyre për të ndjekur të gjithë raportin dhe ata kanë dalë dhe me deklarat ku thonë që do të ndjekin me kujdes raportin e monitorimit të OSB Odirit dhe të gjithë raportin mbi zhvillimin e zgjedhjeve dhe që atë përdorin si bazë të gjitha herët e tjera. Ama ajo që ndodh këtu është që merremi me një tokë fjalë, është një fjali nëpër paragrafet e gjithçkaje dhe keq interpretohet dhe kjo në fakt në fund të ditës i detyroi që ta tërhiqnin atë që ishte komunikata e tyre dhe të nxirrin këtë që është përgjigjëstrimi në një farë mënyre i asaj që u interpretua këtu. Pra, sigur ai vendim kishte të bënte në mënyrë drejt për drejt me ligjshmërinë e datës 30, çka në fakt nga Këshilli i Evropës nuk është diskutuar apo vënë në diskutim në asnjë moment të ndryshëm dhe çka nga të gjithë partnerët tanë ndërkombëtar është mbështetur si një datë ligjore. Të gjitha organizatat partnerët e Shqipërisë 30 qershorin se kanë vënë në diskutim. Absolutisht. Ne do ta shikojmë nga të gjithë deklaratat që kemi në Këshilli i Evropës. Jo, absolutisht jo. Përkundrazi. Për sa kohë Këshilli i Evropës deklaron që do ta monitorojë nëpërmjet raportit të OSB Odirit, domethënë që po e pranon në fakt që do ketë zgjedhja të ditë sepse ato zgjedhje do të monitorohen apo jo. Okej. Kishte 3 pika. Para thoshte ne nuk po marrim pjesë ose i tërheqim sepse ka një paqartësi rreth datës apo nonsens apo paradoksi. Presidenti i ka anulluar ndërkohë qeveria deklaron se ka. E dyta rreth problemeve të sigurisë, në shumë zona pritet që të ketë trazira dhe nga zhvillimet e problemeve të fundit. Dhe e treta që ishte, domethënë ajo thelbi i saj, thoshte që ne nuk kemi monitoruar zgjedhjen një partjake apo monopartjake. Okej. Përpara të lutem zoti Matlia, përpara se ta jap fjalën, do doja të bënim një lidhje me kolegun Ergjys Kavaja në Bushat, aty ku thash se janë përdorur nga informacioni që ne kemi edhe bomba Molotov. Ky është një lajm i rëndë. Kështu që le të shkojmë me Ergysin të shohim se çfarë ka ndodhur realisht. Mirëmbrëma Ergjys. Po Denis, mirëmbrëma. Po, ma konfirmon këtë fakt që vjen nga agjencitë e lajmeve se janë përdorur dhe bomba Molotov në sulmin e Bushatit? Jo, Denis, nuk mund ta konfirmoj, sepse fakte nga zonat paraprake mësohet që zjarri ka ndodhur nga ambientet e brendshme të palestrës të shkollës profesionale Dremjeta në njësinë administrative të Bushatit dhe ku është regjistruar edhe zjarri në zonë numër 6 në territorin e qarkut të Shkodrës. Në këto momente sapo kam rritur faktikisht edhe informacioni zyrtar i policisë të Shkodrës, cilin ne do e ndajmë së bashku sa i takon asaj çfarë ka ndodhur, informacioni zyrtar që ka policia e Shkodrës sa i takon kësaj ngjarje të rëndë, e cila regjistrohet në KZA-n numër 6 në njësinë administrative të Bushatit, në bashkinë e Vallëdesit, aty ku regjistrohet ndoshta incidenti më i rëndë sepse është djegur pjesa më e madhe fletëve dhe kutive të votimit, të cilat ishin duke u bërë gati për të shpërndarë për procesin e zgjedhjeve të 30 qershorit që do të mbahen në të gjithë vendin. Informacionin paraprak të policisë të Shkodrës bëhet me dije që rreth 200 deri në 250 simpatizantë Partisë Demokratike rreth orës 20 tek KZZ-ja numër 6, e cila është ngritur pranë shkollës profesionale të mesme Dremjeta në Bushat në Vallëdez, gjatë protestës, ato kanë përdorur bomba Molotov. Paktën ky është informacioni zyrtar i policisë të Shkodrës sa i takon kësaj ngjarje. Pra, policia e Shkodrës dënisht e ka konfirmuar se kanë përdorur bomba Molotov në këtë ZAZ, si dhe mjete të tjera të forta. Përpasoj, janë plagosur 3 punonjës të policisë të komisariatit të Vallëdesit që ishin në shërbim. Ata po marrin ndihmë mjekëtore në qytetin e Shkodrës, kujtoj që ne kemi përcjell live edhe momentin
kur e zënë ndihma e parë edhe efektivit policisë, cilin në nëtron qytetor është dërguar drejt spitalit rajonal të Shkodrës. Dhe më tani, blut e Shkodrës kanë shoqëruar 9 persona dhe vazhdojnë puna për kapjen dhe shoqërimi e personave tjerë që janë përfshirë në këtë ngjarje. Në FZAZ numër 6 në Bushat kanë ngritur edhe deputeti i Partisë Social-Demokrate, Tom Doshi, së bashku me kandidatin e Partisë Socialiste Mark Babani, cilët e kanë dënuar rënd aktin që është regjistruar në djegjen e materialeve zgjedhore në FZAZ numër 6 në Ergys, qëndro pak në linjë se e kemi me pamje, më thonë që pamjet edhe një regjia më konfirmon pamjet të incidentit, po leta shojmë, ja ky është momenti kur është djegur KZAZ-ja e Bushatit, ndërsa këto janë pamje, besoj janë materiale zgjedhore që janë djegur apo jo Ergys? Janë materiale zgjedhore, janë kuti të votimit dhe fletë të votimit. Kuti votimit dhe fletë votimit që janë djegur në këtë KZAZ. Në këtë KZAZ. Kanë shpëtuar 6 apo 7 kuti të bashku me materiale zgjedhore, cilët janë nxjerrë jashtë nga përfaqësues Partisë Socialiste, cilët ishin prezent në momentin kur ka mbritur edhe deputeti Tom Doshi së bashku me kandidatin Mark Babani, por pjesa më e madhe e fletëve të votimit është shkëmbuar atë. Mirë, Ergys, po aktualisht si është situata? Situata tashmë është e qetë, gjithçka është rrethuar në perimetrin e sigurisë nga ana e policisë së Shkodrës, cilët po kryen hetimet në lidhje me këtë ngjarje të rëndë që është regjistruar, përveç shoqërimit personave, faktën dhe informacionet që unë kam do të tentohet që të shihet nëse kamerat e sigurisë të shkollës mesme profesionale Ndremjeta në Bushat kanë regjistruar incidentin, që është ishte një provë shumë e rëndësishme në duart e grupit azimor për të zbardhur sërish të çështje, por edhe për të identifikuar personat që kanë kryer këtë akt. Mirë, faleminderit Ergys, për çdo informacion tjetër do të kërkoja linjën sërish. Zoti Matlia, meqense kemi këtë incident dhe besoj është një pasqyrë e gjithë kësaj klime që ne kemi kaluar ditë e fundit. A mund të shkojnë të dielën qytetarët e qetë me këtë klimë për të votuar? Kjo nuk është klimë që duhet shoqërojë një proces zgjedhor, është e qartë kjo. Po? Nuk është as edhe një klimë që duhet shoqërojë një ditë normale qytetarëve shqiptarë, edhe po qofse nuk ka një proces zgjedhor. Po? Edhe kjo është e qartë. Por nuk do ta konsideroja si gjë më të rëndësishme në lidhje me 30 qershorin si datë. Them se nuk duhet ta relativizoj as pak, po mendoj që më e rëndësishme për shqiptarët për 30 qershorin është nëse vërtet në atë ditë do të ketë zgjedhje e para dhe nëse dyta do të respektohet fshësia e tyre e votës. Në rastin e Bushatit, kam parasysh që kemi të bëjmë me një situatë ku ka vetëm një kandidat, mos gaboj, pra në Shkodër nuk ka kandidat tjetër. Edhe në qoftë se ato fletë votimi nuk do digjeshin, përsëri nuk do ishin të rëndësishme për procesin zgjedhor ku ka vetëm një kandidat. Dhe më rëndësishme për mua është se sa të qetë dojnë qytetarët për të identifikuar nëse do të votojnë për njërën palë apo për tjetërën palë atë datë. Pra fshësia e votës është më... Kjo është një problem më i madh, sepse në 31 bashki kemi të bëjmë vetëm një kandidat, që do të thotë që kushdo që do të shkojnë në votime, tashmë me këtë situatë kaq polarizuar sa që zhvilluar, nuk po them se kush e ka fajin për polarizimi, po them si është situata sot 2 ditë para zgjedhjeve, është e tillë që kushdo që do shkojë tek kutitë e votimit do të duket që për kë palë është për kë palë mbështet, cilën palë mbështet. Dhe cili do që nuk do shkoj, do të identifikohet si ndryshe, sikur nuk e mbështet palën mbështet, po palën tjetër që kërkon bojkotimin e zgjedhjeve. Pra në një farë mënyrë, domethënë kjo cënon një nga lirit, një nga të drejtat themelore që lidhen me votin, që është fshëtësia e votës, që është shumë e rëndësishme. Unë, duke parë ato fletë votimi që digjen atje, vërtet duket si një gjë e dhunshme, që na tërheq vëmendjen, por faktikisht janë 3 policë të plagosur, a? Kjo është shumë e rëndë. Kjo është pjesë tjetër që nuk ka lidhje me procesin zgjedhor. Se është tjetër gjë letra dhe punojnë si policisë. Çdo policisë është një gjë që nuk duhet diskutohet, që është gjë negative dhe duhet dënuar nga gjithë ne. Flas për procesin zgjedhor në përgjithësi në gjitha bashkitë ku nuk ka zjarr në kutitë e votimit. Gjithsesi ka një problem që unë e shoh edhe nga bisedat që bëj zakonisht me qytetarët këto ditë, që të gjithë kanë shqetësimin çdo bëj ditën e diel. Do shkojnë në zgjedhje dhe do dukem sikur kështu apo nuk do shkojnë dhe do dukem sikur ashtu. Ky është një problem i gjithë qytetarëve, i cili faktikisht është evidentuar vetëm në këtë rast. Është problem dhe social, se futet në dilemë vetë njeriu. Ç'të bëj? Unë këtë do ta ngrija si problemin thelbësor të këtyre zgjedhjeve. Okej, megjithatë, ne rikthehemi pak tek ajo çfarë ka ndodhur tek presidenti Meta, i cili ka dekretuar një tjetër datë
është data 13 tetor, ndërsa në raport me këtë proces do t'i Hajdari, në cilësinë e një konstitucionalisti mjaft mirë, çfarë ka bërë konkretisht presidenti Meta? Më pas do t'ju lexoj edhe dy reagimet e zotit Basha, i cili shprehur se nuk do të marrë pjesë në asnjë proces, pra duke rrëzuar dhe në një farë mënyrë edhe 13 tetorin, por nga ana tjetër LSI ka një reagim që e mirëpret 13 tetorin. Pra duket që kjo është ajo që mund ta quajmë ndarje e parë e opozitës. Por në raport me vendimin e Metës, a mund të merrte presidenti një tjetër datë, po në mënyrë të njëanshme, sepse mazhoranca nuk e njeh këtë si datë. Tani Denis, nëse është e vërtetë ajo që thua ti që pjesa kryesore e opozitës nuk e njeh as datën 13 tetor, do të thotë që veprimi i presidentit nuk i shërben jo teknikisht si president i Republikës së Shqipërisë, por edhe politikisht nuk i shërben data 13 tetor. Do me thonë, pa e paragjykuar vendimin e presidentit, sepse unë jam nga ato njerëz që i besoj vetëm gjykatave, i besoj vetëm vendimeve, se kështu janë formuar, por data 13 për mendimin tim, pra kjo datë që dekretoi presidenti, duhet vinte si më mirë mos e kishte bërë fare këtë dekret. Nëse s'kishte një konsensus politik midis palëve, mazhorancës dhe opozitës, se sa bëri një dekret ku mazhoranca nuk e ka njohur as dekretin e dytë, që anullonte zgjedhjet e datës 30, dhe bëhet dekreti tjetër dhe mirë mazhoranca se është e qartë që nuk e ka pranuar ndryshimin e datës, po tash deri në opozita kryesore dhe thotë unë s'kam punë me datën 13 tetor. Dhe kjo situatë është e frikshme Denis. Do ta kaloj. Është e frikshme. Do ta dëgjoni vetë bashkë, ndoshta për qenë sa më i saktë. Okej. Vetëm një moment zoti Hajdari, në raport me këta persona për sa i përket penaliteteve, ato që thotë Rama që ndalohen të dalin jashtë, ende kam përshtypjen ende nuk kanë hyrë në fuqi ato apo jo? Ato as nuk kanë kaluar. Por penalitetet aktuale për ata që shkelin zgjedhje sa janë aktualisht? Tani edhe me kodin aktual. Penalitetet që kishte përgatitur mazhoranca ishin penalitete të dënimeve plotësuese, siç i quajmë ne. Domethënë, ishin dënime që nëse do dënohesh për krim zgjedhor që ne i kemi tashmë, edhe tani dënimet që kanë bëjnë me prekjen e votës, me blerjen e votës, aq më shumë me shkatrimin e ambienteve ku votohet. Sa aktualisht sa është dënimi për një që cënon një ambient vote për shkak? Po, me sa diun shkondejmë 5 vjet burg. Pra nga 1 deri në 5 vjet. Po, akte të dhunshme zjarrit. Si në rastin konkret. Kurse plotësimi me dënime plus, do të thonë dalja e shtetit, me çtukën punët ajo nuk u kalu këtë seancën e para 10 ditëve, do t'i bjeri nuk e di çfarë do të ndodhi me datë 8 në ardhshme që do kemi parlament, a do i paraqesi përsëri mazhoranca për t'i miratuar. Kështu që por nuk është kjo mendoj më rëndësishme. E rëndësishme është që neve të gjithë do të bindëm, politikanët shqiptarë do të bindëm, gjithë dhe tani që të jemi sinqertë me publikun, do të bindëm ato që janë në opozitë që i kanë braktisë zgjedhjet e datës 30 qershor. Që historia e djegjeve mund gjesh mënyrë tjetër për të mos e njohur procesin e datës 30, mund gjesh një mënyrë paqësore, me sjellje të tilla ka sa dush në botë. Vota e protestës për shembull. Është vota e braktisës, vota e protestës, vota njerëzit të mëdhenj kanë shëruar kombe Martin Luther Kingu ose Nelson Mandela kanë fituar liri të mëdha me sjellje tjetër, mendoj unë. E kjo sjellje nuk është sjellje se i bë keq dhe vetes vetë opozita. Sepse duam s'duam ne, ato njerëzit atje me ç'po atje thonë kanë qenë identifikuar si njerëz që janë afër Partisë Demokratike. Nuk e di, se tash këtu në fillim fare bëhet politik. Por protestat kanë treguar Denis, protestat kombëtare që u bën, kanë treguar që kur kishte vullnet që ato të ishin të paqshme, u bën të paqshme në fund fare. Vetëm një gjë se ke edhe një problem me mikrofonin zoti Hajdari, më informojnë që edhe në Berat ka patur pikërisht probleme me një nga KZZ-t, në Berat kam përshtypjen, këto janë përplasjet e Beratit, ndërsa Kryeministri Rama në Twitter ka reaguar sulmi mbi KZZ-t e Vaut të Dejes, pra pamet që ne sapo pam, përbëjnë shfaqjen e egër të dëshpërimit të Lulzim Bashës, Monika Kryemallit, Ilir Metës dhe Sali Berishës, nga fundi i sigurt me turp ditën e diel i aventurës së tyre antikombëtare për të marrë peng zgjedhjet që të marrin peng Shqipërinë. Ndëshkimi do jetë shembullor. Këtu është më pak, le të themi, më pak e zjarrt protesta e Beratit, ndërsa pamjet e Vaut Dejes, pra duket që kanë qenë
situatë më problematike. Një reagim ka ardhur edhe nga Ministri Leshaj, ndërkohë, zoti Buçpapa, ju që e njihni mirë natyrën e militantit, pra ata njerëz që se aty nuk besoj se shkojnë kryetarët e tazëm të PD-s së Vaudes, po shkojnë ata që fatkeqësisht janë detyruar militantët e partive. Mbështetës. Pse nuk e din ata riskun që, sepse aktualisht me vendimet me kodin penal aktual dënohesh 1 deri në 5 vjet për këtë gjë. Pse e marrin këtë guxim? Si do ta shpjegoni si edhe në militantë në raste të tilla? Gjatë gjithë kësaj periudhe i është thënë, domethënë edhe nga mediat ndërkombëtare dhe të vendit, po edhe nga politikanët e opozitës, biles edhe akademik të shquar e tjerë, që zgjedhjet në Shqipëri janë kthyer në një farsë, zgjedhjet në vitin 2017 ishin të manipuluara, disa gazeta të mëdha ndërkombëtare, përfshirë Bildin apo dhe Zërin e Amerikës, një radio prestigjioze, transmetuan sekuenca ku eksponentë të lartë të qeverisë ishin të përfshirë në trafikun e votës dhe në manipulimin e rezultateve. Fakti që qeveria i neglizhoi këto hetime, fakti që prokuroria nuk ja doli që dilte përpara këtyre protestave, biles ajo nuk u trazua dhe gjatë kësaj periudhe që të jetonte dosjet të cilat kishin 3 vjet që kishin mbetur në sirtarët e prokurorëve, ndërkohë që për një abuzues me dritat apo një shkeljes i rëndovët shohet gjithë shteti për ta ndaluar, për ta hetuar, për ta... Pra, u duk, domethënë se qeveria nuk do t'i hetoj shkelësit e votave, trafikantët e votave, duket që prokuroria domethënë është në pritje të reformave e tjera dhe ajo vetë nuk është motivuar për të marrë vendimet të cilat bien ndesh me mazhorancën, dhe këto e çuan më tej motivimin e elektoratit djathtë për të ndërprerë këtë proces dhe për ta bërë të pamundur, pa realizuar atë që i thotë edhe zoti Basha në deklaratën e sotshme, se unë nuk marr pjesë edhe në datën e 13 tetorit, pa dalë para përgjegjësisë të gjithë abuzuesit me vote, të vjedhësit, të gjitha niveleve, pa u hetuar dhe pa u realizuar kushtet të cilat do të garantojnë pjesë të kemi një ngatërim pak të qëllimshëm mes qeveri dhe shtet. Pra në ca raste flasim për shtetin nga të 3 pushtetet bashk, në ca raste flasim për qeverinë. Nëse flasim për qeverinë, për ndërhyrjet e prokuroria janë sistemet ndara. Shqipëria ka checks dhe balanca dhe ka 29 vjet që ne përpiqemi të ngrëmë këto institucione. Ndërkohë që problemi tani është që sillemi si kemi arritur te pika 0 dhe do ribërë gjitha nga e parë. Nuk do ndërhyj, po do të them, gjithë bota ka zbarkuar në Shqipëri për të rregulluar këtë drejtësi, e cila është e politizuar. Jo, problemi që kemi është që ne kalojmë gjykim të gjithë bazuar mbi gjë që nuk mund të mburremi në nivel ndërkombëtar sistemi i drejtësisisë. Unë i dëgjova deri në prokurorët edhe me emër i mbajnë 3 vjet çështjen zyrtare, ai ose duhet t'jap ndërheqje si prokuror, ose duhet ta çojë gjë në fund. Mund të flasim, mund të spekulojmë mbi çfarë duhet bëj ai. Se duhet të shkojnë, po ka institucione që merren me atë gjë. Hetimet që ndoshta po i hyjnë në temë domethënë profesionistëve, po pse duhet të shkojnë hetimet e një çështje të rëndovë, një abuzimin të dalin në Gjermani, sepse ka një forcë politike në Shqipëri e cila po përpiqet. A mund ta dëgjoni përgjigjen apo e keni pyetjen? Sepse ka një forcë politike. Duhet që drejtësia të mos jetë motivuar politikisht dhe të mos jetë. Okej, po ndoshta doni dëgjoni dhe përgjigjen e 3 pyetjeve rresht që bëhet, se e ke parasysh nuk ka lezet. Po them që ajo që po them është, sigurisht ka një forcë e cila përpiqet absolutisht t'i nxjerrë dhe pastaj është si ka mundësi që doli. Si ka mundësi që ne që i paralajmëruam morëm vesh që ndodhi. Si ka mundësi që kjo gjëja që ka dalë disi ka ndodhur. Në fakt, ajo fakti para cilit jemi është që nuk është e vërtet, nuk është elektorati i djathtë që ka bërë atë vendim. Është kryesia apo ata njerëz që kryesojnë Partinë Demokratike, të cilët kanë marrë për kë vendim, për djegjen e mandateve. Për vendimin e djegjeve të mandateve, për vendimin për ta çuar të gjithë në rrugën e dhunës, për vendimin për të delegjitimuar çdo proces që ndodh në Shqipëri dhe në fund të ditës për vendimin për të shkelur me 2 akmë të pushtetutën dhe të drejtën e qytetarëve të votojnë çdo 4 vite, sepse kjo e garanton sistemin demokratik. Fakti që çdo 4 vjet, pavarësisht se kush është pushtet, ti voton për të zgjedhur dhe për të marrë vendimin tënd. Dhe sigurisht, vota është shprehje vullnetit lirë të gjithë secilit, vullnet të lirë të cilin Partia Demokratike ka shprehur qoftë duke dalë nga parlamenti, qoftë duke zgjedhur të mos përfshihej në votime. Pra, rrjedhimisht këtu nuk kemi një komplot madhor
për të organizuar diçka kundër njërës palë apo tjetrës, sepse zgjedhjet janë vendosur nga presidenti vitin e kaluar dhe është konsultuar si Partia Demokratike, ashtu dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Por ka fakte të tjera në të cilët hynë partnerët tanë, siç kanë treguar edhe sot, të cilat kanë alarmuar disa element apo kryesues të opozitës shqiptare, të cilët më pas kanë sjell këtë përshkallëzim të situatës, e cila sot edhe një herë do ta them, po vë shqiptarët kundër shqiptarëve. Dhe në fund të ditës nuk ka rëndësi pastaj interpretimi i fakti apo jo. Ne kemi 29 vite që përpiqemi ndërtojmë institucionet, tani duam t'i djegim. Dhe kjo nuk ka asnjë sens apo logjik. Të lutem, se kemi informacion, është një letër publike që presidenti i Republikës ja dërgon kryeministrit. Dhe i shkruan, nuk e di nëse mund të ma reflektoj edhe regjia në ekran, letra nis me fjalën i dashur Edi, ti më ke privuar padrejtisht si në planin institucional ashtu dhe në atë njerëzor nga pamundësia për të takuar bashk. Jam thellësisht i ndinjuar dhe njëkohësisht i brengosur që pritjes sime sot nga ora 5 e mëngjesit ti u përgjigje me një të larë në pishin vetëm 200 metra larg presidentit. Nuk e di se çfarë është kjo gjumë, megjithatë le ta shohim se çfarë dëshiron të shpreh presidenti me këtë letër publike. Doja ta vendosim bashkë datën e zgjedhjeve dhe kam që nga data 8 qershor që të pres me shpresë. Por unë, siç me të drejtë janë koshe, nuk mund t'i lija Shqipërisë pa datë të zgjedhjeve vendore dhe të mohoja shqiptarëve të drejtën për të votuar në mënyrë të qetë, në paqe dhe me alternativa. Data 13 tetor e dekretuar nga unë për mbajtjen e zgjedhjeve vendore u vendos sepse kjo është data më e shpejtë për të garantuar të drejtën e opozitës për të marrë pjesë në zgjedhje, por edhe për të garantuar përfshirjen në procesin administrimit të zgjedhjeve, thekson presidenti i Republikës. Ne të dy e dim mirë nga ata që vendosin për të ardhmen europianë në Shqipëri se nuk ka çelit negociata me Bashkimin Evropian me zgjedhje monopartiake, siç ja ke marrë vrapi ti bësh ti përkundrazi. Po të kujtoj se në 17-18 tetor 2019 ne presim mbledhjen e Këshillit Evropian që do të mund të vendosë për çeljen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ti thua se data e dekretuar nga unë është dhurat me rastin e dilindjes së doktorit në 15 tetor. Ti e di që unë nuk ta kam fshehur asnjëherë se as ty dhe as publikut dobësinë që kam për doktorin, është gjithnjë kjo letra që po dëgjoni pra e presidentit të Republikës. Njerëz jemi, kemi dhe pika të dobta, por edhe ti nuk është se urren aq shumë sa aktron para kamerave dhe militantëve të tu. Aq më tepër që marrëveshjet më të mëdha në këtë vend i keni bërë ti dhe doktori, siç ishte dhe ajo brenda natës që ndryshoi themelet e kushtetutës që ishte votuar me referendum nga gjithë populli dhe pasojat e së cilës i vuajmë dhe sot. Natyrisht që nuk ka lidhje as me 18 tetorin, ditën e lindjes së udhëheqësit të fundit komunist Ramiz Alia, i cili pavarësisht formimit të tij komunist nuk besoi se e ka harruar tregoi përgjegjësinë të lartë me shtyrjen e zgjedhjeve të vitit 91 duke krijuar hapësirat e duhura opozitës për të marrë pjesë në to për të mirën e vendit. Ndaj të lutem Edi, trego vizionar, reflekto dhe mos na zhgënje. Pra kjo ishte letra publike. Do të komentosh letrën? Jo më letrën, se kemi lënë ke përgjigje dhe prokurorisë. Po. Kjo letra është zyrtare, është në protokoll apo është kështu? Është letër publike. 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 Po, nga ato letrat që tani jemi në stin letrash. Jemi në stin letrash. Rama 7 letra i drejtoi Bashës. E kuptova. Ndërkohë tani është Meta që i drejton letër publike Ramës. Tani për letrën mund të flasim pak më vonë, po rrim aty ku ishim një. Po, pse përgjigjet sipas jush nuk kanë shkaktuar atë ndjesinë ndërkombëtare? Ja t'japu përgjigje. Domethënë, unë dhe shumë kolegë që janë akoma në prokurori, kemi marrë përsipër me gjithë problematikat që ka pas prokuroria ndër vite, se dhe ajo institucion nga shqiptarët është drejtu, dhe kemi hetuar çështje që jo kanë qenë vështira, por kanë qenë dhe me risк personal fizik për prokurorët që i kanë marrë përsipër. Dhe këtu s'ka nevojë t'i përmendet sepse ja kanë qenë publike dosjet që kemi marrë përsipër për të hetuar. Ju garantoj që kjo që ka ndodhur me këtë dosje, me dosje 184, me këtë dosje ku pak ditë përpara zgjedhjeve të shtatorit të vitit 2016, edhe pak ditë mbrapa janë kap përgjigjime të njerëzve, është sjellja më e papërgjegjshme e atyre prokurorëve që e kanë pas të çështjen në dorë. Sepse kanë pas bazë të mjaftueshme ligjore që në bazë të përgjigjimeve të bëra të plotësonin edhe provat e tjera për të parë ku jemi në raport me ato që dalin nga përgjigje. Po pse nuk e kanë hetuar zoti? Domethënë, ato që kanë pas çështjen profesionale, pse nuk kanë hetuar ato që kanë pas të çështjen në dorë, më fali sekond. Ato që kanë pas të çështjen në dorë dhe prokurori i përgjithshëm. Po. Këtu jemi, do ta shikojmë kur të fillojë të funksionojë drejtësia, kanë
konsumuar elementet e veprës penale të shpërdorimit detyrës. Këto njerëz do merren në përgjegjësi penale. Të parat janë këto, që kanë marrë përsipër, që të keni indicje për hetimin e një vepre penale kaq të rëndë dhe mos bëjnë hetime. Ky është klasik shpërdorim detyre. Unë nuk merrem me emra, unë merrem me rastin konkret. Domethënë, nëse ato përgjime janë marrë në rrugë të ligjshme ligjore, domethënë janë marrë me kërkesë prokurorit dhe me miratim gjykatës. Pra, vërtetohet plotësisht se ato çka kemi dëgjuar dhe të tjera janë marrë në rrugën e duhur ligjore dhe këto i kanë marrë. Dhe nëse burimi i vetëm i daljes së këtyre përgjimeve është pikërisht prokuroria, duhen hetuar, jo në kuptim se dolen, se shumë mirë që dolen, por nga njëra anë ti i ke këto për të hetuar. Nuk i heton dhe i moment se këtuar ti i transferon do për të bërë një zallamahi kaq të madhe në Shqipëri. E kupton? Dhe ti ke abuzuar shumë me detyrën e prokurorit, edhe mbi betimin që ke bërë në kushtetutë. Çdo prokuror betohet mbi kushtetutë, ku emërohet prokuror. Dhe këto që kanë pas të përgjime në dorë, këta nuk janë prokuror, këta janë palaço. Po si kalon politika në zonë e dari? Ja, unë po vjen... Ja, më gjë mund të shumë gjë. Cili prokurori shkret mund të dalë mbi politikën? Më gjë zotri më këtu. Unë kam metu çështjen e Zemajdarit më zotri. Po. Ku Shqipëria ka qenë flak, nuk ka pas të standard demokracie. Të lutem shumë. Kush politikën nuk i ka leju? E diti kush ka qenë... Jo, s'dim gjë, po. Presupozojmë që nën presionin politikës ai si ka hetuar, po. A do më lësh ti them? Po. O zotri, ti ke vënë përgjim, bravo të qoftë. Dhe përgjimin që e ke vënë në bazë indicjeve, se nuk t'jep gjykata miratim përgjimesh nëse ti s'ke indicje. O zotri, ku i more këto përgjime, ti je i detyruar të bësh hetime, jo nuk le politika. Se tani ke për të shku në burg, o zotri. Ke për të shku në burg, po them. Sepse ke pas përgjime, ke pas indicje për të cilët ke qenë detyruar për të bërë hetime, dhe s'ke bërë asnjë hetim. Se mund të ishte treguar i sut prokurori, që të bote hetime në fund fare thotë nuk ka element veprës penale. Edhe pushonte çështjen. Po të marrësh to përgjime të tmerrshme, që ka nevojë për veprimin hetimor, ti mos bësh asnjë veprim. Dhe shqiptarët i morin vesh Tomas 6 vjet dhe se urdhë çka ka ndodh. Kjo është e tmerrshme. Kush e ka penguar Adriatik Lallën edhe prokurorin që ka pas çështën? Kryeministri Rama e ka pas aksesin. Nuk e dim kush e ka. Jo, po ta them unë pra. Ta them unë ty. Po Adriatik Lalla është turpi prokurorisë shqiptare për zotri. Është prokurori që ka ikur në mënyrë më të turshme. Unë kam bashkëpunuar me 7 prokurorë përgjithshëm demokraci. Adriatik Lalla ka qenë i papërgjegjshëm. Si mendon ti se këto përgjime nuk i ka ditë Adriatik Lalla? Ka prokuror në shkallë parë që të mori vesh të përgjime mos i raportoj prokurorit përgjithshëm. Si mendon ti? Po do të prokurori përgjithshëm ishte friksu prokuror. Të lutem ta mbarova. Po më edhe minutë më. Pyetje teknike. Po mund dhënë se prokuroria. A kanë vlerë ato përgjime? Si kanë vlerë, pa diskutim, nuk kanë parashkruar ato. A janë prova ato sot? O zotrin, falni sekond. Përgjimi nuk është provë. Përgjimi është mjet për kërkimin e provës. Po mund ta çojnë deri në fund çështje me këto përgjime. Nuk është parashkruar si vera penale. Minimumi ka 5 vjet parashkrimin. 2017 jena 2016. 2016 jena deri në 2021 ato janë për të hetuar. Po më lejo edhe një gjë tjetër. O zotrin, mund dhimbset prokuroria. Ore, po prokuroria shqiptare ka me këto histori, po delegitimohet nga dita në ditë më. Po kjo është e tmerrshme, po kush do vit na hetojnë neve më? Obdati do vit hetojnë në Shqipëri. Këto prokuror po them edhe një herë për këto përgjime. Këto duhet merren pa nder orë zotri. Sepse ta zëm se na u friksuar një prokuror. Njerëz është friksohet prokurori që ka këto përgjime. Autoriteti që është më i lartë, drejtuesi i prokurorisë ose prokurori i përgjithshëm. Kam qenë unë drejtuesi tjetër. Ku e shoh që një prokuror me trembët, stepet, ka lidhje politike, ja marr me kujdes dosjen, ja hap një tjetër, vazhdon hetimin tjetrin. Kurse merr tjetër e mor vet. Unë jam prokuror që kam shkuar në përgjigje, kam qenë drejtues më. Tani përgjegjësia është e prokurorit çështjes apo prokurorit përgjithshëm që ka pas? E prokurorit çështjes, e drejtuesit të asaj prokurorie dhe e prokurorit përgjithshëm, sepse nga mënyra se si funksionon prokuroria, të tre këto struktura kanë marrë dini për këto përgjime dhe ja kanë fut gjumë, i kanë lënë aty dhe për më keq mund t'i kenë përdor si mjet shantazhi mbi politikanët. Okej. Zoti Matlia, për t'i rikthyer pak edhe kësaj letre publike, se tani këtu kemi kaluar në nivele humori, nuk e di, kjo çështja që unë prisja aty në orën 5 dhe ti ishe 200 metra në pishin, çdo të thotë kjo, ç'është kjo që gjuhë që përdoret tani, apo këtu s'ka më vlerë asnjë institucion as ë? Ja, shikos, ja, shumë interesante. Sot nga ora 5 mëngjesit ju përgjigje me i të larë në pishin vetëm 200 metra larg presidencës. Tani kujt i duhet publikut ky element për shkak? Për çfarë është kjo tani? Kjo është një gjuhë mes Ramës dhe Metës apo jo? Po, atëherë pse ne bëjmë publike gjë të tillë? Në një farë mënyrë domethënë ne interesohemi. Ne biem vet, dakord jam me ju, po ishte diçka e drejtë për drejtë. Ajo nuk është gjuhë presidenciale, ai flet si individ në atë rast. Presidenca ka dimensionin e vet, domethënë ai është president që qëllon të jetë president i Republikës në këtë moment, po sigurisht kur flet si president, flet ndryshe.
Ai është... Po, si president sot foli si dekret, apo me dekret? Po, pra, flet me dekret, dekreti ishte, këthemi të dekreti atër, se është zana filla emisioni. Dekreti, si e konsideroni, është i lishëm apo jo? Dekreti i fundit, i sotmi. Në qoftë se do ta themi që presidenti ka drejt caktoj datën e zgjedhjeve, sigurisht është kompetenci i përcaktohet në kushtetutë. Nëse do ta trajtojmë në aspekt me sa përputhet ky dekret përse përket datës me kodin zgjedhor, është qartësisht i papërputhshëm. Sepse kodi zgjedhor kërkon radhë parë që presidenti ta nxjerrë të dekret 9 muaj para se të mbarojë mandati i organeve vendore, dhe data duhet të jetë paktën 30 ditë përpara se të mbarojë ky mandat. Mandati quhet data kur kanë marrë rezultatin e përgjithshëm nga KGZ-ja në para 4 vjetësh, që ka qenë 10 gushti, mos gaboj. Kështu që nuk mund të kishte një datë për 80 korrikut. Aq më tepër që periudha zgjedhore mbaron 30 qershor dhe tjetra fillon 5 shtator. Do thotë që në përputhje me kodin zgjedhor, kjo datë 13 tetori nuk është. Kjo është e qartë. Nëse do ta shohim teknikisht kaq të ngushtë, domethënë diskutimin, sigurisht ky dekret nuk është i përputhshëm me kodin zgjedhor, është i përputhshëm me kushtetutën, po jo me kodin zgjedhor. Një gjykatës i kolegjit zgjedhor mund ta konsideron një moment dhe në shkelje të dekret dhe mund të konsideronte që KQZ-ja të vepronte ndryshe. Tani këtu është debati se nuk kemi më kohë. Jo, të lutem, po jo, megjithëse jemi 30 qershor për diskutuar në kolegj zgjedhor një problem. Jo, jemi në një le të themi pikpyetje shumë interesante në aspektin legal. Kolegji kësaj radhe jo vetëm i ka dhënë përgjigje kërkesës së zotit Dajet Beqiri në raport me 3 qershorin, por ka marrë dhe interpretimin e vendimit të presidentit për të anulluar 30 qershorin duke i quajtur të palishëm. Në këndvështrimin tuaj. Kolegji zgjedhor nuk është kompetent të diskutojë kompetencat e presidentit. Po pse e ka marrë atëherë? Presidenti i Republikës ka kompetencat të përcaktuara qartësisht kushtetutë dhe i lejohet të ketë vetëm ato kompetenca që ka kushtetuta. Nëse do diskutohet se ka apo jo kompetencën të nxjerrë një dekret, të anullojë dekretet e veta, të shfuqizojë dekretet e vet, ndryshojë ato, kjo është një diskutim që bazohet vetëm i kushtetutën. Dhe nëse do ishim një shtet të mbar, një shtet normal, një kolegj zgjedhor tjetër, jo shqiptar, po norvegjez, po themi, për të bërë një krahasim kështu metaforik, do thoshte që nuk është kompetenca ime, po unë duhet t'ja dërgoj, do të ndërpres tani procesin gjyqësor, t'i dërgoj çështje për kompetencë gjykatës kushtetuese, të shprehë ajo nëse ka kompetencën presidenti apo jo për gjë të tillë dhe pastaj të vazhdoj shqyrtimin e voteshëm. Kjo gjë nuk ndodhi. Se shiko, problemi domethënë interpretimi i kushtetutës duket sigurisht një gjë thjesht gramatikore. Hajde lexojmë kushtetutën dhe shohim çfarë ka aty kushtetuta dhe kaq dhe mund ta kuptojmë të gjithë. Në fakt nuk është kështu. Ka profesionistë që interpretojnë kushtetutën dhe ka dhe të mandatuar profesionistë që interpretojnë kushtetutën. Dhe në këtë mënyrë, kolegji zgjedhor nuk është profesionalisht përbëhet nga jurist, por nuk janë ata të mandatuarit për ta interpretuar të kushtetutë. Sepse kur interpretohet kushtetuta, interpretohet gjithmonë duke pasur gjithmonë idenë që ka në çdo rast përplasje të dy ose më shumë interesave së bashku. Dhe gjithmonë çfarë bën një gjykatë kushtetuese? Vë gjithmonë në diskutim balancën e proporcionalitetit quhet. Për midis çdo gjëje, shef interesi publik nga njëra anë dhe një drejt caktuar nga ana tjetër. Shef një drejt kundrejt një drejte tjetër. Shef një parim kundrejt një parimi tjetër. Dhe gjykon gjithmonë në mes se ku përplaset dhe ku anon peshorja. Në funksion të interesit publik. Nëse do ta shohim më zgjeruar të procesi, jo thjesht teknikaliteti se është 3 qershori apo është 13 tetori data më e saktë e zgjedhjeve. Unë do të shikoja që më i rëndësishëm se sa një procesi demokratik teknikisht, domethënë do të shihet nëse demokracia në vetvete është në rregull apo jo, është funksionale apo jo. Argumenti i dhënë nga presidenti, jo nga Ilir Meta në Facebook, po nga presidenti i Republikës, domethënë në rastin konkret, me dekret, është që përveç pjesës së frikës se mos ketë përplasje midis grupeve të caktuara sociale, kjo është një gjë që nuk e besoj shumë, me thënë drejtën, kjo është patjetër artificiale, por e dyta, fakti që nuk i jepet mundësia të gjithë shtetasve të kenë kandidat të mjaftueshëm për të ushtruar drejtat e tyre të votës në mënyrë të plotë, ky është argumenti i cili vlen. Dalë më njanë se kush e ka fajin. T'ju marrë një situatë hipotetike tani. Në 13 tetor në zgjedhje vetëm me një parti në 31 bashki. Po, dakord jam, por në 13 tetor nëse në 13 tetor supozojmë që të dielën nuk bëhen zgjedhje apo votime me një kandidat me sa tjetër. Me sa shive do bëhen, po gjithsesi supozojmë. Supozojmë që nuk u bën. Dhe ndërkohë në 13 tetor të njëjtën gjë bën Partia Socialiste, nuk çon kandidatë e vet. Çfarë ndodh?
pra presidenti do detyrohet që për hir të këtij lloj norme, pra këtij lloj pluralizmi, interesit publik ta shtyp prap derisa të binden të dyja palët? Neve kemi parashikuar në kushtetutë në mënyrë jo shtëruse dhe në kodin zgjedhor jo shtëruse zgjidhje të probleme normale që na kanë shkuar në mendje kur i kemi hartuar të ligje. Ama ne mund të ndodhim në përpara situatave nga më të çuditshme. Për shembull, fjalave një nga gjërat që është normale të ndodhi, por ndodh rrallë, mund të jetë pavlefshmëria e zgjedhjeve. Parashikohet në kodin zgjedhor gjë të tillë. Kush e përcakton? Po e përcakton për shkak kodin zgjedhor. I quajmë më shumë zgjedhje pa vlefshmëri në moment caktuar. Në qartë. Po mbi kriter se mund të jetë rasti i tretë qershorit. I ka përcaktuar kodin zgjedhor se kush janë rastet. Ideja është po ndodhin raste sa natyre. Vetëm gjykata kushtetuese mund ta zgjidhë nëse 30 qershori ka qenë një datë. Jo, për zgjedhje pa vlefshmëri është kolegji apo jo? Po, kolegji, nëse do kemi zgjedhje pa kandidat fare, nuk janë zgjedhje. Ka situata të tilla, të cilat do na vënë përpara kushteve të tilla, që duhet marrim zgjidhje, marrim përsipër të bëjmë zgjidhje, pavarësisht ka apo s'ka një parashikim specifik. Atë flasim për atë që është situata politike, lutem, sepse unë them që situata është jo normale në Shqipëri. Dhe për sa kohë kemi situata jo normale, edhe zgjidhjet që do reflektohen nga institucionet janë të tilla, jo normale. Atëherë, ndjekim atë që ka qenë reagimi i mbrëmjes rreth orës 19:30, zoti Basha ka folur për sa i përket datës së re të presidentit, duke thënë që Partia Demokratike nuk njeh asnjë proces nëse le ta ndjekim se cilat janë kushtet e liderit demokrat. Ndjekim sinkronin e zotit Basha. Të dashur bashkëqytetar, mirëmbrëma. Sot presidenti Meta ka dekretuar një datë të re për zgjedhjet lokale. Dua të ndaj me ju atë që i bëra ditur presidentit Meta në takimin e sotëm. Partia Demokratike dhe opozita e bashkuar nuk merr pjesë në asnjë proces zgjedhjesh dhe në asnjë diskutim për zgjedhje, nuk merr pjesë në asnjë diskutim për zgjidhje politike apo për reforma të çfarëdo formule pa dalë para drejtësisë. Të gjithë ata që janë përfshirë në vjedhjen e zgjedhjeve në bashkëpunim me krimin, fundi i pandëshkueshmërisë politikanëve të lidhur me krimin është kushti i panegociueshëm për t'ju rikthyer proceseve politike. Ne nuk bëjmë marrëveshje me Edi Ramën në asnjë rrethan dhe në asnjë kusht. Ne as nuk diskutojmë më me Edi Ramën në asnjë rrethan. Tashmë ikja e tij është e vetmja rrugë për të zgjidhur krizën. Ky është reagimi i zotit Basha, do doja një koment nga të katërt ju, por shohim dhe reagimin e Petrit Vasilit, i cili ndryshon nga reagimi i zotit Basha, është një status i shkurtër i nënkryetarit të LSI-s, i cili flet edhe për 13 tetorin. Cicëriu prap Rama, thot Vasili, ka ngecur tek foleja e çunave të Shiakut ku ngro vezët e prishura të 30 qershorit. Kloçka kryeministër, në 13 tetor janë zgjedhjet, i thot Vasili Ramës. Ndaj mblidhi vezët, haj dhe të bëfshin mirë. Këto kanë qenë dy reagimet e partive. Jemi pak në kufit absurdit, ndërkohë që po sepse kemi dhunë, thirrje për dhunë, njerëz të cilët janë duke u lënduar fizikisht, dhe pastaj kemi të statuse të cilat bëjnë La Fontenin online. Statuse janë nga dyja palët, po dëgjoni edhe statuset e kryeministrit, aty ka kryeministri del edhe flet hapur dhe ka pasur një kohë për të diskutuar të gjithë këtë. Ndërkohë që ajo që ka ndodhur është nëse shikojmë kalendarizimin e të gjitha fakteve, qoftë atyre që u tha për publikimin e atyre materialeve të cilët janë përgjimeve, qoftë edhe sa i përket protestave dhe dhunës, përkojnë me gjërat cilat në fakt i bëjnë keq shqiptarëve. Tani, sigurisht, unë jam dakord me avokatin që nuk jemi në një situatë normale. Nuk jemi absolutisht në një situatë normale, sepse të gjitha palët duhet ishin lojë. Po ama, precedenti i cilin vendosim, duke thënë që kjo duhet jetë e hapur në pafundësi derisa të përfshihen të gjitha palët, është tehet i rrezikshëm, sepse nesër pas nesër duhet jenë 2 parti, 3 parti, 4 parti. Kush e vendos numrin e këtyre? Këtu ka pasur një dokument, i cili është dokumenti themeltar i çdo shteti, i cili e vendos se çfarë mund të bëjnë gjitha palët. Dhe me vendimin e tyre, njëra palë ka zgjedhur që të mos jetë pjesë e garës. E njëjta palë e cila edhe në deklaratën e kryetarit të opozitës vazhdon të thotë që nuk do jetë pjesë e garës. Kur do bëhet kjo garë ndonjëherë? Në momentin që, dhe e dyta, a nuk është ndoshta opozita që po bie në çarkun e tyre?
Sepse nga ana tjetër, ajo që kërkohet është i këti. Pra, po kërkohen zgjedhje unilaterale, po nga krau tjetër. I këti që të vim ne, po tani po i bëre ti vetëm zgjedhjet se ikëm ne, nuk janë Demokratët në zgjedhje. nuk duan zgjedhje fare, thonë në rast se nuk ka kushte përshtatshme. Ajo që po ndodh është që ne po kalojmë, po ndryshojmë formën e asaj që është thelbi i Republikës, pra çfarë lloj sistemi kemi, duke i thënë palës tjetër ti vazhdo, ik, unë nuk bëj zgjedhje po ishe ti, nuk dua fare të merrem me këtë punën e demokracisë, i dia fatet e kushtetutës po nuk po pyes për ata, dhe pastaj 1001 të zeza të tjera, të cilat nuk ndotin vetëm imazhin e qeverisë apo të një individi, po janë një njohëm imazhin e të gjithë shqiptarëve dhe të Shqipërisë, dhe që do dojë jashtëzakonisht shumë kohë që të fshihen. Me që folët për imazhin, ka patur kontakte Ministria e Jashtme me Kancelaritë e Europës në këto ditë, si është shpjeguar situata, cili është qëndrimi i tyre? Absolutisht. Qëndrimet e tyre janë bërë publike dhe mua nuk më takon institucionalisht. Ti interpretoj ato që janë thënë dhe që besoj unë janë shumë të qarta. Absolutisht që të gjithë janë të shqetësuar sepse është situatë pa precedent. Ku një rapal nuk futet në garë, por kërkon të influencojë në mënyrë absolute garën, duke hedhur poshtë çdo gjë që bëhet në emër demokracisë, duke thënë që ju duhet ikni, ne duhet vim. Nga ana tjetër, ka edhe një makineri të tërë balte, që nuk është vetëm në Shqipëri dhe në interpretimin që ju bëhen lajmeve, apo edhe deklaratave, apo për zgjedhjes që kemi duke pëlqyer njërin dhe jo tjetrin dhe duke zgjedhur shprehje të caktuara nga dikush dhe jo nga dikush tjetër, sepse një tjetër gjë që duhet diskutuar është që sot ka pasur mesazhe shumë të forta nga aleatët tanë. I kemi ato mesazhe, po dhe që ato mesazhe janë i shtohen të gjithë kësaj situate dhe tregojnë një drejtim dhe një profil të caktuar të si po le të themi përshkallëzohet kriza në mënyrë të jetë artificiale. Zoti Buçpapaj, dëgjuat liderin demokrat dhe si e kuptuat ju dhe a ka ndryshime qëndrimi i LSI-s? Zoti Vasilje e përmend tashmë 13 tetorin si data zgjedhësh, por zoti Basha paktën nga ajo nuk u dëgjuat. Në përgjithësi paktën unë si një ndjekës apo studius i pluralizmit ose ndjek të gjitha proceseve, mua më duket që udhëheqësit shqiptarë tregojnë një papqykuri të paparë, domethënë. Njëri tregon kryeministri Barsaleta gjithë ditën me filxhan në mënyra të tjera, domethënë që nuk i shkojnë fare për shtat as staturës së një kryeministri apo edhe një kryetare partie serioze në pushtet. Po kështu edhe presidenti që bën një dekret të vonuar, të paktën ai duhet ta shoqëronte ditën që anulloi 30 Qershorin, duhet ta kishte gati edhe datën. Pra duhet ta kishte bërë në një ditë. Paktën që do jepte kohë palëve që të paktën të mendojnë apo siç thot ai të reflektojnë. Por këtu duket domethënë që të gjithë po bëjnë lojra individuale për partinë e tyre. Jo, themi tek pas 30 Qershorit, se mua më intereson çfarë do ndodh pas 30 Qershorit. Ajo që dëgjuat nga zoti Basha, si e përktheni ju? Zotit Basha, zoti Basha unë mendoj domethënë që e ka dëmtuar apo i ka minimizuar arritjet e tij politike të paktën gjatë këtyre 4 muajve, për shkak se mbeti në pozicione ekstreme të kërkimit të largimit për çdo kusht të kryeministit apo nuk bëj dialog. Po kështu edhe kryeministri nuk lëshoi po themin nga pozicioni i tij ekstrem të mosndryshimit të datës dhe asnjëra palë nuk bëri një hap prapa dhe duket sikur e çoi vendin drejt kësaj që po shohim sot, domethënë që digjen këzazet apo plagosen policët e pafajshëm apo edhe qytetarë që do shkojnë nesër në burg, sepse kanë kryer një vepër antiligjore. Pra në përgjithësi domethënë kjo klasë politike duket e pa ide, duket e pa vizion, edhe duket që nuk është e gatshme për të bërë kompromise pavarësisht pikpamjeve politike të ndryshme për gjëra me interes kombëtar, që është stabiliteti, që është imazhi, integrimi në Bashkimin Evropian, apo për ndikimin që ka posaçërisht në Kosovë dhe në rajon. Pra do ta mbyllim domethënë, do të them këtë, që duket që Basha domethënë nuk është i qartë në vendimet e tij gjatë 2 viteve të fundit. Për shembull, në vitin 2017, pas 3 muajve në çadër hyri në një qeveri, duke marrë përgjegjësitë e dështimeve të qeverisë Rama të gjitha, dhe nga të gjitha sondazhet nuk kishte asnjë mënyrë tjetër që Partia Socialiste të fitonte zgjedhjet e vitit 2017 vetëm duke marrë pjesë në zgjedhje, duke hyrë PD-ja në qeveri. Por e njëjta gjë mund të thuhet edhe sot, se nuk ka një mënyrë tjetër që Partia Socialiste dhe Edi Rama. Po sërish qeveri teknike, po pa Ramën. Pra kërkon sërish. Nuk ka një mënyrë tjetër për të fituar Partia Socialiste sot zgjedhjet lokale apo me 30 Qershori, sido që të bën vetëm duke mos marrë pjesë. Pra ideja dhe pyetja është se pse domethënë
Pse ky aksion për të... Duan që të rikthejnë monopartizmin, monizmin, një strukturë të vjetër apo të... Ato që dolen nga sistemi, po thoni, apo ja? Po, është shumë rrezikshme, do të thënë, se çfarë çështje ka? A do të zgjidhësh ekuacionin? Po, çfarë ndodh pas drejt? Ideja është që shumë zona nuk do zhvillohen zgjedhjet dhe qeveria do t'i bëjë 5 pjesë, po më thënë në zgjedhjet... Po, nga ajo që dëgjuat edhe njerë, po Kumbul, nga ajo që dëgjuat nga Zoti Basha, ai nuk i pranon as 13 as zgjedhjet 3 tetorit? Po, sigurisht që kushtet të cilat i ka patur që në fillim, nuk janë ndryshuar. Shkurja para drejtësisë të gjitha abuzuesve me ligj, ata që kanë kryer trafikim. Ai është kushti i javës së fundit. Kushti kryesor është largimi i Ramës. Po sigurisht edhe në fillim të deklaratës thotë që pa X do t'i Rama. Qëndrimi ekstrem për datën nuk ka qenë vetëm i qeverisë. Ka qenë dhe i presidenti deri para 2 javësh. Nuk ka ndryshuar nga shprehur deri para 2 javësh presidenti. Nuk ka hequr dorë nga kërkesat e tij ekstreme për largimin e. Zoti Hajdari, çfarë ndodh pas 30 qershorit? Tani neve këtu jemi në një bisedë shumë të këndshëm. Po. Domethënë si zëvendësministri, si zoti Buçpapa, edhe Matlia, besoj do na marrin shembull edhe studiet e tjera që ne bëjmë debat edhe nuk zihemi, nuk grihemi. Po mirë, edhe po u zonë ndonjë. Jo, për të zonë ka boll studiet tjera zgjidhje. Më mirë merremi vesh, kena mendime të ndryshme dhe nuk grindemi. Po. Tani kjo është konkrete. Çfarë ndodh pas 30 qershorit? Ta japu përgjigjen tani. Tani po ta deshifroj, un po ta deshifroj teknikisht shqetësimin që ka zëvendësministri, që ka Buçpapa, që kanë të gjithë shqiptarët. Zotri, më korrike mbrapa, neve duhet bëjmë një reformë të thellë për të ndërtuar rregullat e fushës futbollit, se nuk kemi rregulla. I kemi prishur vitin 2008. Apo bëjmë stadiumin e ri. Të lutem zotri, stadiumi i ri, por nuk ka bëjmë stadiumin e ri, por stadiumi që të mbushet plot. Cili është stadiumi? Është reforma? Stadiumi është në rregull. Tani duhet që fusha të ketë vizimet, të ketë kufizimet, të ketë arbitrat, të ketë fundoret e tjerë e tjerë. Tani presidenti Mojsiu Pardje ka deklaruar përpara shqiptarëve 7 pika në të cilët do të mbështetet gjithë reforma, jo thjesht reforma zgjedhore, por edhe reforma kushtetuese në Shqipëri. Po. Dhe dijeni mirë Denis, se ka dhe burra të tjerë që po i del goja brava nga 2008 deri në 2019, kanë ndjek dhe karrierat e tyre politike, se kanë qenë kundër ndryshimeve të 2008-s dhe historia i dha drejt atyre që kishin drejt që votuan kundra dhe po kërkojnë një sistem, e kanë kërkuar në 2008-ën, vazhdojnë çdo vit dhe ata janë burrat të nderuar në Shqipëri. Janë dy ish presidentat që kërkojnë me një sistem që ekuacioni i zgjidhjes krizës është riparimi i ndryshimeve të kushtetuesës vitit 2008. Janë deputet që kanë votuar me emër atëherë në 2008-ën, si zoti Mustafaj, zoti Recep Puka, zoti Erben Male, këta janë personalitete. Kanë votuar dhe nuk janë politikë aktive sot. Po. Ka qenë kundër ndryshimeve kushtetuese. Tani pse jeni të bindur që kjo klasë politike do rikthehet? Ja do të them, zotri, janë pjekur të gjitha kushtet që 2 liderat kryesor, njëri që ka dalë në rrugë dhe tjetri që i qeverisë Shqipërinë, bashkë me opozitën që ka shkuar në parlament, të binë dakord gjatë tyre muajve për të bërë ringritjen e demokracisë. Po presidenti, se dhe ai është fut tani në lojë. Presidenti në 2008 nuk është jashtë lojës politike. Do ta jap përgjigje. Po. Presidenti në vitin 2008 dhe partia që drejtonte ka qenë kundër ndryshimeve kushtetuese. E shef letrën që i çoi? Po. Që i thot zoti Rama, me zotin Berisha thotë që ndryshoi kushtetutën. Po zoti Meta për shembull me zotin Berisha ka ndryshuar programin e përgjithshëm. Po. Nga Rakipi ka ardhur. Tani kjo është bukuria e madhe këtu, më e kupton. Po unë s'kam punë me këtë lloj historie. Unë kam punë me shtetin ligjor. Dhe shteti ligjor do të fillojë Denis, më lejo dhe 2 minuta ti marr me radhë për shqiptarët, ta kuptojnë njerëzit. Shteti ligjor duhet bëjë çyk tek numërimi i votës. Domethënë, me iniciativën e Partisë Demokratike u miratuar një ligj për dekriminalizimin që minimizon përfshirjen e të fortëve, të gangsterëve, të rrugaxhëve në politikën shqiptare. Nëse ky kuadër nuk është plotësuar akoma, kemi kohë që të rregullojmë dhe ta forcojmë akoma më shumë mundësinë e përfshirjes në kandidat për deputet të njerëzve që kanë rekorde kriminale. Kjo është e para. E dyta, ne në mënyrë urgjente duhet të depolitizojmë komisionet e numërimit të votave. Ne kemi një trup të madhe të dhomës kombëtare të avokatisë, të noterëve dhe të juristëve që punojnë në Shqipëri, të cilët shumë mirë ditën e votimit herën 4 vjet ose herën 2 vjet mesatarisht politikët me lokalet, të marrin në dorë të gjithë numërimin e komisioneve të votimit. Ja, do ishte dakord me Matria? Po se kam marrë, prit ta marr. Jo, dakord, po jo. Po jo, mos është dakord, është dakord. Të gjithë shqiptarët dakord. Shumë dakord. Po prit më mlesë, si s'është dakord me ti. Jo, mund ta pyes me që është avokat. A tha për dhomën e avokatisë. Shumë herë me magistratën, po gjithë shqiptarët dakord me këtë që them unë. A dikush është dakord me këtë që them unë? E vijoj. A do më gjesh? Po. Me këtë që them unë,
unë artikuloj më mirë në kuptimin se jam profesionist, po edhe analistët që duan Shqipërinë dhe unë dhe kombin, edhe ato që në opozit, edhe ato që në pushtet, që duan garë, që duan dëshmëri, që duan konkurrencë, që duan hapësirë demokratike, që duan soverenitet popullit shqiptar, e duan temë 70-80%. Po okej, po politika nuk për shembull depolitizimi i komisioneve. Ti mori me rrallë. Nuk thuhet qartë. Më fale, kjo do bëhet ashtu siç them unë. Po dakor, po tani. Po jo se them unë, po do publiku shqiptar e duan Shtetet Bashkuara të Amerikës, do Bashkimin Evropian, po është pakthim kjo rrugë më zotëri. Se për ndryshe kriza do gjelin në përkohët tona. Prisë ka marrë, do ta kuptosh kur ta marrë edhe një minutë. Po. Domethënë depolitizimi i komisioneve numëri votës tham. Hapja e ligjit zgjedhor. Zotëri, populli shqiptar është marrë sovraniteti. Populli shqiptar nuk delegon soverenitet sepse i vjen lista e mbyllur. Po. Hapja e listave. O shkojmë tek sistemi mazhoritar me korrektim proporcional, ose rrym sistemin proporcional dhe bëjmë lista të hapura dhe korrektimin kombëtar. Po. Në mënyrë që brenda një sikle partie votuesi ka drejtë të zgjedhë, pra delegon soverenitet dhe krijojmë kushtet dhe hapësirat, kuptoje mirë këtë, nëpërmjet korrektimit kombëtar, që një forcë e re që organizohet lishtasi nuk nxjerr dot vot drejt për drejti, sepse partitë të mëdha nuk lojnë, por në korrektimin kombëtar nxjerr 5 deputet. Ja ku doli një forcë që s'është as me këtë as me atë. Dhe duke konsoliduar demokracia, duke u rrit kjo. Ne qarkullimin e elitave do ta bëjmë nëpërmjet votës. Vazhdojmë. Tjetër. Domethënë, ne jemi në Republikë Parlamentare dhe me ndryshimin që i bëm mocionit besimit dhe mosbesimit në 2008 e bëm çdo kryeministër të parrëzueshëm nëpërmjet mocionit të mosbesimit. Sepse frymën që i dha mocionit të mosbesimit është një kryeministër rrëzohet, ta mbaroj, edhe pa kam. Të lutem ta marrë vesh shqiptarët, po prit ta mbaroj. Jo staf. Se bosh gati me ndërprer, prit, se s'flas më sonte. Kaq që të mbaroj. Domethënë, mocionin e mosbesimit duhet kthehet në atë formulë që ishte, jo siç është. Pra duhet bësh 71 vota të rrëzosh kryeministrin Rama tani. Ku i bëka 71 vota ti me kryeministër në fuqi? Të djathtë. Po s'do të marr, o asë majtë të djathtë, mund të jetë Lulbasha nesër kryeministër. Nuk më intereson. Pra shkon mocioni besimit dhe mosbesimit në formën siç ka qenë. Dhe mbyllet kjo reformë i dashur Denis me zgjedhjen e presidentit nga populli. Historitë që thon konstitucionalistët në thojza që presidenti jon nuk ka kompetenca, t'i japi më shumë kompetenca. Të bëj një pyetje nga populli. Jo, të bëj një pyetje ngacmuese këtu. Se ne kemi me 71 vota dhe shi çfarë po na bë presidenti. Në kulis, zotri. Ndërkohë po të nga populli imagjinoni. Më gjot lutem gjot. Jo, është pyetje reale kjo. Gjot ajo përgjigjen. A do përgjigjen? Po zotri. Tive aktualisht me ndryshimin e kushtetutës vitit 2008 i ka marrë sovranitetin popullit shqiptar. Nuk delegon vot dhe ai që është mbajtësi i sovranitetit i dytë i presidentit mas parlamentit zgjidhet me kulis. Të lutem shumë. Ballkani Perëndimor e zgjedh presidentin, janë të gjitha republika parlamentare dhe të gjitha zgjedhin presidentin me vot popullore. Kompetenca që janë marrë presidentit për pjesën e drejtësisë nuk janë marrë plotësisht, sepse ke gjykata kushtetuese, ke gjykata lart, ka atë formulin që ka gishtin e vet brenda. Edhe Kosova po shkon drejt autokritikës madhe, sepse ta themi për shqiptarët, u përgatit formula që Kosova shkonte me zgjedhje president nga populli, por na u bashku LDK me PDK-n atje, para 5 vjetëve, Hashimi Geli pa post, priset me rënda Atifetja, dhe shkoi Hashimi president. Me kulisu zgjedh Hashim Thaçi, e kam mikun. Tani Hashim Thaçi ka deklaruar para i muaj, thot unë do kandidoj thot për president, vetëm në rast se politika kosovare do ndryshojë thot formulën që zgjidhen nga populli. Se Hashimi është çunisu se ka drejtuar gjithë atë luftë. Do me thonë që do zgjidhen nga populli. Tani besoni që gjithë do bëhen gjitha. Do reflektohen nga mazhoranca e opozitë. Si do reflektohet? Më falni sekond. Ka hyrë një opozitë në parlament që është zgjatimi i opozitës që ka dalë në rrugë. Po janë në konflikt me njëra tjetrën. Nuk flasin me njëra tjetrën. E di që nuk flasin se flasin mas dite. Më gjoj që po flasin përpara dite ku janë në parlament. Ato e kanë ngrit aksion, ato që në paktën liderit e tyre, që thonë neve në të ardhmen do kondicionojmë votën e kryeministit Rama për ligjin që kërkon me 84 vota nëse nuk bë këtë formulë të ndryshimit të kodit zgjedhor dhe të kushtetutës. Kanë qenë në studiet tënde ti kanë thonë. Domethënë, tani është pjek kushti që zotni Lulzim Basha thot pavarësisht se kam target zëvendësimin e kryeministit Rama, se është i korruptuar etj, unë ndryshimet kushtetuese i duhet dhe unë thot. E ka artikuluar politikisht. Kryeministri Rama është artikuluar politikisht që nuk kam gjë kundra, unë i bëj ndryshimet kushtetuese. Opozita që ka hyrë në parlament që 25-30 njerëz e kanë aksionin e tyre. Tani janë pjek gjitha kushtet që këto njerëz ta bëjnë të reformë dhe më e mend çfarë po them unë. Fitoria më e madhe mas datës 30 qershor është krijimi i kushteve që ne këto ndryshime t'i bëjmë të gjitha, jo të bëjmë 3, 4, 5, po të bëjmë gjitha në zinxhir dhe pastaj, priti sekond. Pastaj le t'i bëjnë zgjedhje ku të duan. Sepse edhe po qenë opozit, ke mundësi ta kontrollosh kryeministin për bënë të ndryshime. E detyron që t'japi dorëheqje. Pra, Shqipëria edhe e mbylla i dashur miku im, ka sfidë
të bëj këtë reformë të thellë që ka për qëllim ringritjen e demokracisë, ballancimin e pushteteve dhe kontrollin reciprok tyre. Zoti Matlia, je kaq optimist zoti Hajdari se idetë janë shumë të mira. Problemi është që a do t'i bëjnë këto palet, domethënë se unë për shembull di një fakt që nga viti 2015 Oerd Bylykbashi, i cili është kryetari i komisionit për reformën zgjedhore, ka qenë historikisht, e ka qëndrim stoik mos depolitizimin e komisioneve për shembull. E di këtë, e kam dëgjuar dhe jam i qartë për këtë. Tani, ku e gjenë zoti Hajdari këtë optimizëm? Dhe a mendoni që do jetë faktori ndërkombëtar që do ta çojë çështjen në këtë drejtim? Nuk di, optimizmi në zoti Hajdari e ka të vetin, kuptohet, do në ka sepse do të shenjë të veta. I referohen si edhe falet. Ka të vetin kuptimin se cili nga ne ka. O Denis, mos e prish. Prishe, të lutem. Mos e lutem. Unë thash që nuk do flas më. Tani ti e prish. Jo, prish ku e gjen në raport që ndërkohë që falet. Ja do të them ku e gjeja. Unë mendoj ndoshta ndryshe. Pra, domosdoshmë. Se më lejnë të përgjigjem për atëherë. Am thej që nuk e di ku e gjen. Ja ta them ku e gjen. Se ka ca burrë në Shqipëri që në për studio dhe e kanë aksion tjetës tyre këto gjëra që po them unë këtu. Po dakor, përfshirë dha burrë që është atje. A do më gjerësh se dy burrat Rama dhe Basha nuk e kanë. Ose dy burrë, çfarë janë ato? Po çfarë ata drejtë. Ora janë interesiti, orti zoti tu ka qenë Enver Hoxha, nuk është më pushtet. Ora, o Denis, a do të ngjesh tani apo? Jam dakord, më dakord. Me dëgjomër sekond. Gjërat me Me dëgjomër zotri nuk është emocionale kjo që them unë zotri. Po e miri përgjeshëm unë. Ora, e ke pati mujtë e fundit që gjithë politikanët po sillen rreth ndryshimeve kushtetuese, as ti nuk i kundërshton? Pse si desh këtë ditë të vinë për një javë në këtë formulë që do populli shqiptare? Po pse nuk e di që ka formulë i bën partitë e tyre më demokratike? A nuk e di që mas 10 vjetë me këtë formulë as ti s'është pushtet më nga këto? Ore, çfarë bëni kështu ju? Po kjo kështu do bëhet, pra, kështu do bëhet. Se e do populli shqiptar më zotri. Në një farë mënyrë, pra, populli shqiptar e vërtet është ashtu e do. Unë e dua kështu, ju e doni kështu dhe besoj që shumë njerëz kur na dëgjojnë thonë kështu është më mirë. Çështja është se është më mirë për ne dhe nuk është më mirë për ata që kanë për momentin sistemin që i funksionon në favor tyre për momentin. Në një farë mënyrë, unë jam po aq i bindur që një ditë do vik tek ajo situata ty, thjesht e vetmja gjë ku mund të ndahemi ndoshta është thjesht fakti që unë mendoj që kjo do ndodhi vonë. Ju mendoj që do ndodhi më herët. Kjo është e pastaj secili ka opinionin e vet pse. Okej, tash jam rregull. Këtë desha të thoja që në fillim. Domethënë optimizmin më tepër për çështjen e kohës se kur do ndodhi. Unë nuk mendoj që do ndodhi shpejt kjo gjë. Mendoj që këto që janë sot që drejtojnë, po themi, politikën në vend, janë tepër të ri, tepër energjik akoma, kanë akoma një piksynim të gjatë domethënë përpara që i interesoni situatë më tepër kështu siç është se sa të bëhet ndryshe më mirë. Unë shoh nga çfarë dëgjova nga deklarata e zotit Basha, shoh që nuk ka asnjë ndryshimi midis 30 qershorit apo 13 tetorit, me thënë drejtën. Ishte i saktë, atë që pra, domethënë në një farë pike, si thua, çfarëdo përpjekje që është bërë nga presidenti i Republikës apo çfarëdo diskutimi që është bërë deri më sot, duket sikur nuk na ka çuar uja sekundi, sepse edhe në 13 tetor do jemi në një njëjtën pikë për zotin Basha. Çfarë ndodh atëherë? Edhe për qytetarët e tjerë të Republikës dhe po i soi, sepse zoti Basha edhe në 13 tetor, pos që se i plotësohet kushti i parë që tiki Rama nga kryeministër, përsëri do kemi zgjedhje me kandidat, përsëri do kemi zgjedhje të këtij lloji, domethënë. Çfarë ndodh? Ndodh ajo që të paktën domethënë në një farë mënyrë nëse zoti Bash dërgohet i pa lëkundur, po dhe i papërgjegjshëm njëkohësisht në mënyrën se si artikulon tezat e veta politike, nuk tunet nga vendi, të paktën nuk do ta bëjë një gabim edhe paratitë politike. Edhe Rama nga ana tjetër, sepse Rama është targetuar personalisht në këtë sulm që bëri Basha, në një farë mënyrë dhe ai s'do të bjerë në të njëjtën gras. Pra nuk duhet të tregohen sikur janë dy fëmijë që asnjëri nuk heq dorë nga istikami vet. Kjo është e imja, jo është e imja. Si zgjidhen dy fëmijë kopshti, Fredi. Kjo është ajo që po shoh, është turp. Domethënë edhe Rama po bie në të njëjtën gras, ç'është e vërteta. Po çfarë mund të bëjë Rama? Sepse një sekond, sepse ka një gjë që Rama ka gjithë mundësitë që nëse janë ngritur probleme, se nëse janë tekat opozitës, jam shumë dakord që opozita nuk duhet të plotësohet as lloj teke. Ato që thatë zoti Xhafe, për shembull Feravien, nuk ka fajt, por në qeveria, pse për shembull Feravien opozita nuk do të marrë pjesë, mund të shkojmë kështu gjithmonë, mund të ecim kështu përjetësisht. Dhe nuk ka pse mos organizohen zgjedhje, thjesht sepse nuk do opozita të marrë pjesë. A mund të ekzaminojmë ne cilat janë arsyet pse opozita nuk po marrë pjesë? Nëse opozita vë kusht tiki Rama, kjo është budallik, kjo është tek e mirëfill. Ama në qoftë se ne themi që pas kësaj ka një arsye tjetër, ku thot ka kriminal që ja përfshin zgjedhje, ka vota të blera,
ka njerëz kërcënuar për zgjedhje, ka policë të futur në zgjedhje, ka autobus bllokuar për zgjedhje. Domethënë gjëra që ne kemi dëgjuar këto ditë, që me sa duket opozita ka ditur pak më herët se sa ne, publiku, në një farë mënyrë fillojnë edhe e legjitimojnë në një farë mënyrë gjithë lëvizjen aksion opozitar. Jo aksionin për të larguar Ramës si kryeminist. Po deri ku mund të shkojë ky aksion? Por aksionin për të thënë që pa zgjidhur ose pa dhënë paktën garancitë minimale që zgjedhjet e radhës nuk do jenë prapë me policë, me të fortë, me njerëz si fuzit deputet në parlament, me shkundje, tundje, me blerje votash gjëra të kësaj natyre, atëherë nuk mund të futesh dot në zgjedhje. Në këtë pikën tu opozita ka drejt, ta ngrejë këtë tezë politike. Mirë. Nuk i dha asnjë shans partia në pushtet që ta uli në tryezë këtë lloj argumente ta bisedoj. Opozita bëri për mua pa pikurin që kërkon ikjen e Ramës nga kryeministër si kusht vetëm. Mund të ulesh shumë mirë bashkë dhe mund të diskutoni kusht për shembull kodin e zgjedhor me këto kushte. Lishtëri për organizime partive politike, që gjithashtu është sepse problemi më i madh në Shqipëri është nuk ka demokraci brenda partive. Kemi blushin se si e pam se si vajti si historia e tij dhe në një farë mënyrë po nuk u zgjidhen ato probleme, nuk mund të zgjidhen dot të tjerat. Nuk është Rama problemi. Rama është pasojë. Vetëm për ta mbyllur nga një koment do t'ja jap gjithsesilit, por le të ndjekim pak janë 20 sekonda qëndrimi i zyrtarit të lartë amerikan Palmer në raport me 30 qershorin, për ta mbyllur me pyetjen do i ketë apo jo zgjedhjen 30 qershor dhe pse Shtetet Bashkuara të Amerikës janë kaq konsistent në këtë datë. Ndjekim deklaratën e Palmer dhënë për zërin e Amerikës. Kjo do jetë intervistë nesër në fakt më konkrete, ku do kemi mundësi të kuptojmë dhe qëndrimin më të qartë amerikan. Nëse Regje ka gati? We expect the elections to go forward on June 30th. We hope that the conduct of elections will be smooth and transparent. After the elections, there'll be an opportunity for the constitutional... Ne shpresojmë që zgjedhjet të zhvillohen më 30 qershor. Shpresojmë që ato të zhvillohen në mënyrë të qetë dhe transparente. Pas zgjedhjeve do të formohet gjykata kushtetuese dhe shpresojmë që mosmarrëveshjet për kohën e zhvillimit të zgjedhjeve të zgjidhen përmes institucioneve të vendit. Mean that the elections themselves are not valid. People will have the opportunity to come out. Zoti Xhafaj, pse Shtetet Bashkuara të Amerikës këmbgulin fort te kjo datë? Sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës besojnë shumë fort që pjesë e qëndësishme e sistemit demokraci është e drejta për të zgjedhur ata që të qeverisin çdo 4 vjet pa pasur diferencë teknike apo stilistike në datat apo në llojin e kërkesave. Unë jam shumë dakord me zotin Malia dhe me shpjegimin që bëri dhe bashkë me zotin Hajdari. Absolutisht të gjithë duam atë lloj forme ku të gjithë kanë mundësinë të japin. Jo, doni edhe ju si mazhrancë ta dim dhe ne se nuk e dëgjoj të artikuluar personalisht. Nuk flas personalisht në rast. Po problemi që kemi për ti Partia Socialiste, jo po nuk është problemi i listave të hapura. Partia Socialiste ka një komision zgjedhor ku duhet uleshin dhe të diskutojnë. Mirë që ti dëgjojmë gjërat, qëndrimet publike. Jo, duhet të dëgjojmë, po e rëndësishme është procesi dhe atë po thot edhe zoti Palmer. Që është e rëndësishme që të ulemi dhe të diskutojmë, është e rëndësishme të ulemi dhe të votojmë, është e rëndësishme që t'i bëjmë gjitha proceset, sepse duke bërë procese së bashku, arrim në alternativa. Po ajo që nuk jemi dakord bashkë është që këto nuk është më pyetja nëse janë teka. Ne kemi një thirrje për konflikt civil dhe nga njëjti njeri kemi vetëm një kërkesë bazike e cila është ripërsëritur deri në pafundësi në 6 muajt e fundit, që është i këtij se do vi unë. Dhe nuk jemi më para një alternative apo shtjellimit të një politike apo ku e di unë. Nuk ka më asnjë gjë sistemike. Kërkesa është shumë e qartë dhe sapo e dëgjuam gjithë. Pra, në kushtet në të cilat ndodhemi, po përpiqemi të anashkalojmë çdo sistem, çdo rregull që kemi krijuar, mirë apo keq, e kemi krijuar ne bashkë me ndërkombëtarët në 29 vite dhe tani me që unë nuk kam mundësi të fitoj, se unë nuk jam absolutisht dakord dhe nuk e di burimin e sondazheve, ku i ka dëgjuar zoti Buçpapa ato sondazhe, unë kam lexuar sondazhe gjithashtu dhe mund edhe ti citojmë, megjithatë jo është publike dhe prova është aty, asnjëri nuk ka qenë dhe vazhdon të mbetemi pro të gjithë monitorimin të qendrave të votimit, por ama ajo që nuk jemi asnjëherë dhe nuk do jemi asnjëherë dhe që nuk janë as vendet më të zhvilluara dhe shumë më demokratike se ne, dhe që kanë historinë demokraci, është që për hir të një diskutimi i cili shumë shpesh bëhet banal sepse është me emrin e përveçëm unë duhet të jem kryeministër në rastin specifik kryetarit të opozitës, të evitojnë ato që janë procese
që janë thelbi demokracisë, e drejta për të zgjedhur. Okej, do të vuç papaj, qëndrimi amerikan, se jemi drejt fundit. Unë jam marrë thuj se gjatë 30 viteve me marrëdhënie shqiptare amerikane dhe si të thosh kam redaktuar dhe historinë e shebhave dhe domethënë mbajt paktën vetën një nga njohësit e këtyre raporteve dhe Shtetet e Bashkuara janë sponsorët kryesorë të demokracisë në Shqipëri. Kanë luajtur rolin e tyre qendror për ndrimin e sistemit dhe themelimin e pluralizmit dhe të demokracisë. Kanë si thosh inkurajuar Shqipërinë për procese të mëdha drejt OSBE-s, drejt Këshillit të Evropës 95-ën, kanë qenë sponsorët kryesorë të antarësimit të Shqipërisë në NATO, kanë lobuar po ashtu edhe për liberalizimin e vizave, ta zëm edhe vetë zonja Clinton ishte sekretare shteti, ka shkuar drejt Brukselit dhe ka bërë presion që të liberalizohen vizat e shqiptarëve. Që do thotë ne duhet ta dëgjojmë zërin që vjen nga Brukseli, nga Washington. Sigurisht, sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës të paktën janë po pse opozita nuk e ka dëgjuar kësaj radhe? Pse presidenti nuk e dëgjon zërin amerikan? Është një pikpyetje shumë e madhe. Ç'është e vërteta tani, domethënë të paktën unë si po flas si një analist tani, është parë domethënë edhe si një luftë e perëndimit apo si një humje e perëndimit destabiliteti i Shqipërisë në këtë mënyrë dhe me një krizë të gjatë që mund të përsëritet edhe që mund të çojë edhe më tej. Dhe duke qenë një vend mik dhe kombi më pro-amerikan në Ballkan dhe në Evropë, siç janë shqiptarët dhe po themi qytetarët e Shqipërisë në këtë rast, është një mesazh shumë i keq për sa i përket çështjeve të sigurisë. Nëse një vend aleat i NATO si Shqipëria a mund të garantojë liritë e saj themelore siç është drejta e votës apo drejta e zgjedhjeve apo edhe rendi stabiliteti, demokracia apo ndrimi paqësor i pushtetit në gjitha niveleve. Po kështu është një minus shumë i madh edhe për Bashkimin Evropian që është sponsori i dytë për sa i përket Shqipërisë dhe demokracisë shqiptare, sepse ne vërtet kemi alat themelor dhe të rëndësishëm Shtetet e Bashkuara, por ne jemi një vend në Evropë dhe interesi ynë dhe objektivi ynë në antarësimin e Bashkimin Evropian dhe pikpyetja e dytë është nëse vërtet Bashkimi Evropian aty ku dëshirojmë të hyjmë është një organizëm që siguron mirëqenie, stabilitet. Dhe nga gjitha trazirat është provuar në Ballkan, po edhe përgjatë Evropës ka përfituar Rusia dhe nuk diskutohet qoftë në Malzi, qoftë në Maqedoni dhe në rast se trazirat do zgjasin në Shqipëri, sigurisht që do përpiqen që të ndikojnë. Dhe si më themi, një fuqizim i rendit demokratik në Shqipëri, një shkelje e rëndë e procesit të zgjedhjeve, të rendit, të sigurisë e tjerë, ne në fakt jemi duke delegitimuar edhe çështjen e Kosovës dhe shtetësinë e Kosovës. Mirë, zoti Edari, kjo është arsyeja, nuk ka, domethënë pyetja e fundit është kjo. Shtetet e Bashkuara nuk i duan as komunistët, as ish komunistët. Këtë e dinë të mirë gjithë shqiptarët dhe gjithë bota. As më tepër që në Shtëpinë e Bardhë është administrata republikane, që është antikomuniste dhe ka doktrina Reagan dhe ka mbyll George Herbert Bush i rrëzimin e murit të Berlinit e tjerë. Pra, në këtë aspekt është një nga gabimet kryesore të Partisë Demokratike dhe të opozitës, e cila nuk i ka koordinuar mirë lëvizjet e saj politike sepse nuk ndodh ndrimi i pushtetit të shkosh në Berlin. Për ne është e rëndësishme Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ke një koment për zotin Palmer, pse SBA këmbgul kaq fort dhe këto pikpyetje që përmend Buçpapaj lidhen me teket e opozitës apo lidhen me çështje ku hetimi duhet shkojë më thellë, si e gjikoni? Jam një mendim me zotin Buçpapaj. Janë teke apo duhen hetuar këto pikpyetje? Do flas më shkurt. Po, më shkurt. Zyrtarët e Shtetit Bashkuar të Amerikës flasin qartë, shkurt dhe sakt me vendet jo me vendet demokratike siç është Shqipëria me gjithë problematikat që ka, po me vendet ku ka dhunë dhe ku ka terrorizëm, me vendet që janë jashtë kontrollit. Domethënë flasin qartë, shkurt dhe sakt. Domethënë Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë udhëhequr një luftë para 20 vjetëve, pikërisht për të ndihmuar kombin shqiptar. Dhe nuk ka fat më të madh që dashuria e Shtetit të Bashkuara të Amerikës është e provuar me provë për kombin shqiptar. Domethënë gjua që përdor ka kryeministri Rama, tani po e nxjerrën konkluzionin që keni kujdes se do anullohet vizat për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po i shkatrua zgjedhjet, që ka gjua e këtij zotërisë. Nuk du t'i ma ekran kryeministrit Rama, jo, po du t'jemi qartë me njerëzit. Do me thonë, kush do përdoj dhunë me datë 30 qershor, do i pas ka punët keq. Jo thjesht me organet ligjzbatuese shqiptare, por loja që e ka më e madhe. Ne di që loja është më e madhe, edhe unë dhe zëvendësministri, edhe dy zotnit e tjerë, se ne jena njerëz që jetojmë informacion.
Tani puna është i bëjmë një thirrje nga studio, zotni Lulzim Bashës, zotni Petrit Vasilit, zotni Monika Kryemadhit, presidentit, edhe kryeministrit, gjithashtu, me organet ekzekutues që 30 qershorit jetë një datë që të kaloj pa dhunë. Pik. Kaq është thirrja që duhet bëjnë njerëzit e përgjithshëm. Të jetë pa dhunë. Faleminderit zoti Hajdari. Si bën Amerikanë të qartë, shkurt dhe sakt. Një koment fund. Nuk e shoh komentin e zotit Palmer si koment që ka lidhje më tërë me certifikimin e 30 qershorit. Tha, we expect, tha. Jo, as shpresoj se përktheu përkthyesi, ne presim që ndodhi. Që ishte përkthyesi vos, se do na thoshin e kemi përkthyer. Presim, pra është një pritshmëri domethënë. Amerika në fundit ka pritshmërinë që të vend ketë procese të stabilizuara demokratike, të cilat nuk prishin interesat miqësore të këtij vendi kundrejt Amerikës. Kaq kjo është e rëndësishme, se çfarë ndodh këtu pastaj brenda është një gjë që duhet ta zgjidhim ne. Ajo çfarë pastaj ne nuk e shohim të reflektuar tek deklarata e zotit Palmer, por që duhet ta konsiderojmë vetë ne, se na takon ne, është çfarë legitimiteti do kenë nesër për shkak ata kandidatë do fitojnë vetëm për garën. Ky është edhe pasojë që duhet ta marrim në konsiderat. Për shembull, Fieravien në Shkodër, Partia Socialiste nuk besoj të ketë më shumë se 10 deri në 15% votave. Duke marrë parasysh nga zgjedhjet e fundit, nga përkthimi bashkiak. Në Pull ka pas 3.87%. Vetëm 3.8%. Po do ketë fitoren e zgjedhjeve. Këshilli bashkiak dhe ju e dini shumë. Nëse gjithsesi po marr atë si rezultat sepse po heq LSI-n në Tiranë për shkak Fieravien, e dim shumë mirë gjithashtu që Erion Velia për shkak zgjedhjet e fundit ka pas 160.000 vota, Sara nuk do të ketë më 160.000 vota sepse ka pas rreth 60.000 vota nga LSI-ja në zgjedhjet e kaluara. Pra domethënë në një farë mënyrë zbret çik legitimiteti i njerëzve. Janë më pak përfaqësues ta kryetar bashkie. Ky është një problem për demokracinë e brendshme. Nuk duhet cënojmë marrëdhëniet me, po themi, një vend demokratik i stabilizuar me interesat e Amerikës. Këtë do Amerika, të jemi stabil, të jemi në rregull, mos prishim Terezin kur ata e kanë mirë me ne. Ne vetë do ta kemi çik mirë edhe ne edhe demokratizimin e këtij. Pra domethënë do gjejmë ekuilibrin. Do gjejmë ekuilibrin që as të mos kalojmë në kaos, por as edhe mos të bëjmë domethënë sikur të mbyllim të dyja sytë themi okay, një përfaqësues me 5% votave është kryetari i bashkisë qytetit tonë. Duhet palët që mbas këtyre zgjedhjeve dhe sikur të bëhen 30 qershor të rishikojnë legitimitetin e dilnim nga shumë shpejt, pa më herë mund të ndodh edhe kjo gjë, ne shpresojmë që 30 qershorit të paktën të kalojë në këtë kushte që jemi pa probleme për ata që do të shkojnë të votojnë. Në fundit e rëndësishme është jeta e qytetarëve, më pas zhvillimet politike. Na ka treguar kjo histori për 29 vitesh janë shumë të vrullshme në Shqipëri, kështu që këtu do jemi dhe do shohim. Unë falenderoj 4 panelistët dhe ju të nderuar teleshikues që na ndoqët. Do të ritakohemi sërish nesër me një tjetër Repolitix për sa i përket zgjedhjeve të 30 qershorit. Natën e mirë dhe mirupafshim.